Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se kundër ofensiva e Kievit kundër forcave ruse në fushën e betejës, po ecën me ritme më të ngadalta nga çdoaj, por shtoi se operacioni do të vijojë. Ukraina bëri me dije se ka rimarr 8 fshatra në jug të vendit gjatë 2 javëve të fundit. Edhe pse jo aq sa pritej, ky është avancimi më i madh që forcat ukrainase kanë bërë që nga nëntori, teksa përpiqen të deportojnë në zonat e fortifikuara dhe të minuara të kontrolluara nga Rusia. Zelensky tha sipas BBC se avancimi i forcave të armatosura ukrainase nuk është i lehtë, pasi 200.000 kilometra katror të territorit ukrainas janë minuar nga forcat ruse. Rusia kishte muaj për të përgatitur mbrojtjen e saj. Trupat ukrainase nuk kanë arritur ende në fortifikimet më të rënda ruse, të cilat shtrihen pas vijës së frontit prej 1000 kilometrash.